Nertil të përshëndes, në fakt, ne kemi udhëtuar sot dhe kemi ardhur në qytetin e Cerrikut, ku na ka sjell pikërisht ditën sot me një 5 vjeçare e quajtur Ajsi, e cila është diagnostikuar me tumor. Ndërkohë që pritet mbas një analize të biopsisë të dali edhe e përgjigja, pra duhet apo jo një ndërhyrje e dytë. Në fakt, për më tepër duhet të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë dhe kryefamiliarin e kësaj banese, i cili do na tregojë më shumë lidhje me historinë apo këtë gjë që i ka ndodhur në familjen e tij. Faleminderit dhe përshëndetje. Përshëndetje. Jam Altin Dora nga Cerriku. I bëj thirrje gjithë shqiptarëve, nëse kanë mundësi të ndihmojnë. Kam zer fëmijën nga spitali me fjalë me një smundje shumë të keqe. Edhe ndërhyrja e dytë do bëhet se s'bën. Presim një përgjigje për një javë vjen. Edhe inshallah vjen për hajër të mirë, për ndërhyrja e dytë do bëhet, është në vend të keq. Jam në kushte skandaloze fare. Me fjalë pa shtëpi, pa gjë, edhe këto shtëpi që kam gjetë me qira nuk janë përshtatshme për fëmin tim. Me fjalë janë pothuaj pa derë mrena, pa kushte, me fjalë për fëmin dalin nga spitali me smundje ndoqëtsi maksimale. Një fjalë ftohtë jo. Ju lutem gjithë shqiptarët që ose kanë mundësi, më ndihmojnë. Ju faleminderit që të gjithë. Ju punoni? Jo, punoj dot se kam gruan invalide dhe kalamajt janë për të majt, gruaja nuk është e aftë për pjesën e shtëpisë për një fjalë. Si jetoni? Ku i gjeni të ardhurat? Vetëm në të ardhurat e kemi të grus. Ka që jetoj. A ju dalin këto praktën në kempi i bashkëshortës duaj? Në asë që mënyrë, ato s'dinin pa mërën halli, jo të një gjera halli pa ndimin e tjerve asë njerë në botë më. A keni trokitur, pyte pak Ronaldo në bashkinë e Cerrikut për të marrë një ndim shtesë për të qënë më, pra institucionet për të qënë më të vëmëndshme? Jemi bërë si dytë fare. Bërë sa, kanë mërë u lotët. Keni trokitur në bashkinë e Cerrikut për të marrë një ndim apo për të kërkuar ndim? Po, para të sa vitesh po, kam trokitur, apliko për bonus qiraje, thotë. Apliko për bonus qiraje, ashtu. E vetë me mënyrë për të marrë shtëpi, thotë. Po qiraje tani kush e paguan? Vetë, unë. Ska mundë si unë të aplikoj të brezë, lartë e poshtë, me zi biletrat e kempi të saj. Kjo e ka kempi në përjeqë, ata e kërkojnë gjdo 3 vjetë, gjdo vitë, ka po të rastë. Po gjendja vajzës, si paraqitet deri në këto momente? Gjendja vajzës është shumë keqë. Për mua është keqë situata, se e pashë edhe vetë. Me i fjalë janë gjera që shumë... Me i fjalë, po më rëndësishme është kjo përgjigje. Po ndërhyrja dy do bëhet se s'bën. Operacioni do bëhet në Shqipëri, Pyotr Ronaldo, apo jashtë Shqipërisë dhe për afërsisht sa shkojnë kosto? Diçka di më shumë se unë, është ndorë doktorit e të zotit. Operacioni do bëhet më në Shqipëris apo jashtë Shqipërisë dhe sa mund tjetë kosto e financiare për këtë operacioni? Tani për tani, aji thotë unë da e bëj se fëmi i vogël. Aji si doktor nuk ka kërku gjë. Me i fjalë, operacionin e parë doli me sukses operimin që qa mori e ty qa bëri. Tani të ndërhyrje tjetër është tepër i vështirë, a i tha prap do pres përgjigje në ne, me i fjalë, po lek nuk kërka ka kërkuar, pse të gjej kotë, nuk ka kërku lek. Po ka shpenzime se do vesh darte e poshte, halë e tjera. Shumë vështirë. Ju e një valite, presa kosh? Këshu kam lindur. Këshu kam lindur. Edhe ju lutëm gjithë shqiptarëve në vendorën zemër, ndihmojnë për mu, për gocën, për një shtëpi, për gocën, se shumë keq jemi, shumë, shumë, shumë keq. Të ardha që u merrni nga kempi, ju dali? Jo, s'na dali. Neve dhe kur ishim më përpara, në ndihmoshin njerëz të afër, se nuk të del. Me qëra, me gjitha, si të del. Se jemi edhe me dy fëmi. Ky rasti na fiku fare gotës. Që e vendisht diagnostikuar vajza së mundjen? Në tru të koko. Okej. Të morë në kokë. Presim atë analizën edhe aperimin e dytë.
Mirë, Ronaldo. Në të po pyesë pak vajzën, ti shko në kopësht? Po. Qa dhe që e keti, qa kërkes e keti? Mirë, Ronaldo, se nuk duhet për vajzën e vogël. Unë të falenderoj për intervistat, të falenderoj shumë, ndërkohë që bëjmë një apel të gjithë institucioneve përkatëse, por edhe biznesit vendas dhe i bashkohem apelit të prindrëve për vajzën e tyre të vogël, po kështu edhe kolegut Ronaldo Gjoshi. Ishim në Cërrik, ku nevoja për një ndërhyrje padyshim është emergjente për një vajzë 5 vjeçare në qytetin e Cërrikut. Kushtet e prindrëve të saj janë të rënda, siç edhe ne po shohim, dhe urojmë që apeli i tyre të dëgjohet nga institucionet, por dhe nga biznesi privat. Faleminderit, Ronaldo Gjoshi.